anything? Have you missed any? Ed. Miss any sort of total shit in your box? Oh. I don't know. Can you make a word, Clara? Së të ishe e kanë qërëne, drishe e kanë fjarta, da di me angrë më të më bleta di me bove që mjërë. Vec mund me të thejtë, kur të afro të lërë kohë, se gabimi ti e vetë, kur ti gabime nuk mësoshtë, të e marrë me që shma pojke në në e, me rrët keqit në në se kur herë s'ki piti, se njerë kanë banare e me se ka mos se në më shumë, hajtë lypi mos për gjanë një, s'ki mi po për kun, se pa kur gjo vengë këtë botë, pa kur gjo ki me shku, e ku ti bonet mira që ati kimi kujtu. Tani shkoj me boksin. Ju lutem, ndiqeni. Jo. Mos kazu me lu. Sa njerë të kanë para neve, ka posë e në mashu.